Shumë faleminderit për laudatën, zoti kryeministër, dhe do doja që të ftoja mikun e nderit, qytetarin më të ri Tiranës, patriotin e madh, kryetarin ton Ali Ahmeti për të bërë akordin. Si pas ligjeve të Republikës Shqipërisë, në emër qytetarëve të Tiranës, nderojmë zotin Ali Ahmeti me titullin qytetar nderi, në shenjë mirënjohje për kontributin e tij të vazhdueshëm në mbrojtjet e interesave të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut e kudo gjetë, për rritjen e marrëdhënieve politike, shoqërore dhe ekonomike midis komuniteteve të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, me qytetarët e Tiranës dhe me shqiptarët kudo ku janë, dhe forcimin e lidhjes mes komuniteteve për ndërtuar një klim të përbashkët bashkëpunimit dhe respektit ndërmjet shqiptarve dhe maqedonasve. Kam privilegjin e madh t'i ofroj titullin e nderit, të shpallur me vendimin numër 40, datë 30/4/2024, edhe ky vendim kushtet betejave, si betejat e tua, po beteja pak modeste të qytetit ton, dhe t'ju garantoj të gjitha të drejtat e patjetërsueshme që burojnë prej ti. Mirë se erdhen familjen tonë të madhe Tiranës. Dhe si simbolik, një lek i Tiranës për të të mbajtë fort edhe për të të mbajtë fort. Po të ndihmojmë dhe fjala është për ju. Dashur vëllezër e motra, dashur kryeministër, dashur president Mojsiu, dashur president Topi, dashur Balla, i dashur namik, i dashur minister i jashtëm, i dashur e Arta Dade, profesore, diplomate, politikan, dashur zoti majku, ambasador në Maqedoninë. Unë kam miqë këtu shumë, Iliri, Shkelqimi, Ismeti, dashur Sokol Peza, dashur Shaban, profesor, dashur Elio. Do doja t'ju falënderoj nga zemra. Kjo është Tirana edhe Adem Jasharit. Kjo është Tirana edhe Zahir Pajazitit. Po kjo është Tirana edhe Femi Ladrosit e Gjef Krasniqit. Kjo është Tirana që akoma busëshja kur ka parë kompaninë e parë që po futet në Kosovë, Luan Haradinajt, që ka qenë si djalin e vetë e kamajt në Nadritë. Kjo nën Tirana, Shqipëria, ka qenë e varfër. Po ne në ka majtë në ngrohtë në gjirin e saj,
me qindra janë dëshmorë, herot kombit, që nëna këtu në prehrin e vet i ka mbajtë. Dhe unë do doja që u falemenderoj, por një fjalë e një plaku të urtë na tha, mos e falemenderoni njëri tjetrin se të gjithë keni punuar në arën tuaj, vetëm punë e marë të thuhet për të gjitha punët kur bëhen. Mirë po. Mirë po. Vërtet, Shqipëria ka ndarë buke krype zemër me ne. Me të gjitha ata që nuk janë sot, por është Kosova, shtetë. Por janë shqiptarët në Maqedoni, shtetë formusë. Unë kam thonë botërisht që kur kemi nisur veprimtarinë, kemi nisur për bashkimin e tokave shqiptare. Dhe nuk kam asnjë rezervë. Sepse ka dhe asesoj që thonë, jo e kemi nisur për demokraci, jo e kemi nisur kështu. Ne e kemi nisur për bashkimin e tokave shqiptare. Rrethonat ndryshuan. Dhe ne ndryshuam edhe një strategjin duke parë gjeopolitikat, gjeostrategjit, dhe u përkushtuam në shlirimin e Kosovës, por pa garanca kryeministrit të asaj kohe, zotin Dano, që nuk do ketë kryengritje në Maqedoni. Sepse Shqiptarët që morën pjesë vullnetarisht në luftën e Kosovës ca u vranë në burgjet e Idrizovës. Dhe kjo situatë ishte e pakontrollueshme, po edhe e përpunueshme shumë më herët, se shqiptarët në Maqedoni ishën të diskriminu, shqiptarët në Maqedoni ishën të marginalizu, shqiptarët në Maqedoni ishën të mbipotu, pa simbole kombëtare, pa gjuhë, pa universitete, pa... I dashur gjithë, sot edhe ju, Skënderbeu, në keni në qendër Tiranës, po edhe unë e kam në Shkupin e Vjetër, mu në qendër. Edhe ju, me krenari, është flamur i kombëtar. Po edhe unë dënohem në qose se kam flamurin kombëtar në kancelari, në zyra, në komuna, 5.000 euro është gjoba. Tre universitete. Dashur Edi, ja kemi morë kazermat në Ladicit, kazerma në Shkup është Universiteti Nën Tereza. Në Kumanov, dashur rion, përsëri kazerma e Mladiqit është Universiteti i Tetovës, në Kumanov. Kemi edhe shumë punë për të bërë, unë do doja të falemnderoj nga zemra për mbështetjen, për krahjen që ne na ka dhënë shteti shqiptar. Tirana, unë e njohë Tiranën e 91-shit dhe sot nuk e njohë Tiranën e 2024-s. Humbem në Tiranë, nuk e di ku janë. Tirana është një Tiranë tjetër, zoti Gjufi, krejtësisht. Dhe kjo nuk më zonë mua, më zonë qdo shqiptar që vjen
e viziton. Ne, dashura kryetare e kuvendit, se mi shpërzim me shoqen time, të dyja me flokët bardha, unë të doja të falemdere shumë. Për këtë ndejër, do përpiqem e rion të jem qytetari disiplinu. Çfarëdo aktiviteti që ju keni, unë do të jem pjesëtar, sepse më është më tani edhe qyteti jem qytetarisht. Ky ndejër, unë e ndaj me të gjithë bashkëluftarët e mi, patriotët, burgosurit politik, në shtetin tim dhe në Kosovë. Sepse unë veprimtarin, profesore, kam edhe ani edhe andri. E ndaj me 3000 mbetje mortore që i kam në vendlindjen tim e pranë nonë shqiptare, se ata për këtë flamur janë vra, për atë gjuhë, janë vra dhe ju më kënë nëru mu, ju falemderit shumë, suksese, paqe në të gjitha fushëve përmëtarit e jetës. Falemderit shumë, falemderit. E di që shumë për ju është do doni ta kishit një kujtim nga ky moment, kështu që ajo që do ju kërkojt se cilit për ju është vjen nga ky kra, bën një fotografi me qytetarin më të ri të Tiranës, i cili shprehu dhe gatishmërin që do jetë këtu dhe për ato aksionet tona për mbjellje pemësh dhe gjithë aktivitetet, po për te humorit e di që sot është një ditë solemne dhe shumë për ju keni kërkuar një moment që të keni një fotografi, kështu që se cili vjen nga ky kra, bën një fotografi dhe të gjithë do të grumbullohemi për një fotografi të përbashkët jashtë, me që ka pak edhe më shumë hapësirë, edhe në çik më shumë oksigjen në këtë sallë të tejmbushur. E shkoi lindita është prekur, po janë lotë gëzimi besoj. Kështu që se cili vjen, bën një fotografi dhe bashkohemi gjithë jashtë për një foto familjare. Shumë faleminderit gjithë nga zemra, sidomos atyre që na bashkuan me familjen e kryetarit edhe erdhën nga Maqedonia e Veriut dhe nga Shkupi sot. Faleminderit. Arta. Rrim dhe një fotografi me se cili. Ali, filluar me Zuzhardën, që të kesh fat.